të nderuar të praneshëm miq, armiq, dashamirës, keqdashës, ju përshëndes të gjithëve. Para se të flas për se ndërtimin, në fakt deshet flas për shkatërimin. Unë vim për një profesioni që pas luftës, bashkë me një profesion tjetër, është kesh përdorë mas shumëti. E dinë cilët janë dy profesionet më të kesh përdorura në Kosovë mas luftës, gazetar dhe komandant. I shihni komandantët, cilët s'kanë qenë komandant, duke defiluar në për qytetet Kosovës dhe kryesisht në Prishtinë me vetura mes 80.000 dhe 100.000 euro. Dhe shihni gazetar, po ashtu në këtë segment të çmimeve. Shihni politikan që për herë të parë me paratë buxhetit flajnë për herë të parë në hotel dhe shihni gazetar që shkruajnë tekste me porosi për shuma të caktuara. Shihni politikan të cilët e kanë shëndruar politikën në sinonim të dhunës, në sinonim të grabitjes, në sinonim fund të kidnapimit. Në fakt, Kosova është sot një shtet i kidnapuar. Ne imitojmë demokracinë, e imitojmë punën, e imitojmë jetën. Ka shumë imitim dhe ka shumë marrëzi në gazetari. Është një profesion që në fund të fundit është kidnapuar prej shumë matrapazve. Dhe është jashtëzakonisht e vështirë, të predikosh në këtë vend. Po them të predikosh, të mirën, të predikosh një jetë. Ne duhet i kem ambicjet e mëdha për të mërri spaku gjysmën e rrugës. Dhe unë them një formë gazetarët janë si priftrin që angazhohen për disa të mira, për që duhet i ketë shoqëria, duhet i arri shoqëria, cilat janë ato. Një mirëqenje minimale, një, si them, një blokim, një ngulfatje e të këqijave, korupcionit, krimit organizuar. Por nëse ju vetë nuk i jetoni ato, nëse ju vetë nuk i, si gazetar, nuk jeni të mishëruar me këto ide, atëherë mund të krahasoni me një prift, e në hapsirën gjermane, ku një mërit është një shprehje shumë e bukur, thotë të prifti predikon, por rreth kishës, zakonisht edhe rreth manastireve, ka mas shumë t'i kopila. Njëherë, po vija nga Zyriu për t'i përcjell zgjedhjet këtu në Kosovë që mbashin. Dhe një punëtor i unë nga Kosova me pyeste, me shumë pyetjeve personale, ç'a punon? Punoj gazetar. Tha po mirë se punë është edhe ajo. Kjo është, do më thonë, gjendja në të cilën ne sot ndodhemi. Kjo është gjendja kur në televizion dalin lukuni, banda ujqish, të cilët e pinë gjakun e viktimave të këti vendin fund-fundit, sepse është keqëpërdorim i krejt sakrificës. Kosova ka qenë projekti ma i madh i lirisë pas luftës dytë botërore, dhe ka qenë, sa ka qenë dhimbje me përjetu 98-99, ka qenë krenari, sepse me Kosovën janë marrë njerëz jashtëzakonisht të mëdhej. Jo vetëm nga politika, unë po flasë për, duke fillu prej Salman Rushdis, prej Gabriel Garcia Marquezi, që i portreton dy miqtë të ti, Javier Solanën dhe Wesley Clarkun. Dhe tani ne jemi shëndruar në një provincë në të gjitha aspektet. Dhe ne mund të ngjallim si shoqëri pak përçmim dhe një tro dhimbje kanë qenë viktima, asgjë më shumë. Dhe t'ju them të drejtën, statusi viktimës të huajin e lodh shumë shpejt, sepse ju nuk mund të ecni përpara vetëm duke ju referuar viktimizimit. Unë po vi nga Bosna dhe nga Srebrenica, ku është, si them, ajo pika e fundit e skëterrës luftrave ballkanike. Dhe më besoni, për shkak të ndjeshmërisë biografike, unë e ndi shumë mirë se si
dimensioni I krimit aty. Por problemi është që edhe kjo ju lodh në një moment dhe duhet të shikoni përpara. Nuk them përpara për të harruar të kaluarën, por përpara për të ndërtuar diçka të re. E diçka e re në kushtet e tanëshme do të ishte e mundshme vetëm nëse në Kosovë zhvillohet një kulturë e zemrimit, një kulturë e indignatës, një kulturë e denoncimit keqës. Po nuk u denoncua e keqja në mënyrë permanente, asë gjo nuk do të arrijet. Ne e kemi pa rastin, po këtu e kemi pas fatin e madhë, qka mund të arrij gazetaria. Një matrapaz I Kosovës, I cili ka shpërdor sistemin social të Zvicrës, me vitet e tona, dhe këtu nuk, askush, nuk keni asë një prononcim prej politikës, por fati që rasti ti u zgjedh në mënyrë rekorde, është sepse këtë bësh me një sistem funksional juridik në Zvicër. Këtu, nga njëherë unë problemi nuk e shovet e më dhe te gazetartë. Ajo pjesë e mirë, e ndershme e gazetarëve, të cilë denoncojnë të keqen, aty përfundon, sepse askush nuk merret me atë, do më thënë, e denoncon një çështje, të nesër në duhet të reagoj prokuroria, gjyqtarët, dikush duhet të reagoj, askush nuk reagon. Çështja tjetër që neve në mënyrë ndoshta pak më të theksuar me që, po e them pak ndoshta unë jem prej atyre gazetarëve që në formulimet e mija jam pak më I pamshirshëm, Por, shpesh dëgjohet për politikanë, po pse nuk shkruani diçka pozitive? Natyrisht që mund të shkruat edhe diçka pozitive dhe në fillim të prillit erdha me idenë që të bëj një tekst diçka pozitive prej Kosovës. Dhe ullum në një lokal në Prishtinë dhe takova një kolege e cila hulumton shumë në këtë sferën e korrupsionit. Dhe më thot, kam një intervist pas dite me një person. Pas dy ore më thiri në telefon, tha, ai personi të cilin unë intervistoja ishte shefi I task forces që do duhet lufton të korrupsionin dhe e arrestuan praktikisht gjatë zhvillimit të intervistës. Dhe t'ju them drejtën, nuk ish as një disponim, më të bëj as gjo pozitive. Por nuk doja as shkruja portret për pse përveç Kohës Ditore shkruaj edhe një gazet Gjermane dhe një Zvicrane. Po për fatë keqë, se lojmi shtaqë spektakulare, këshin marrë të gjitha agjensit dhe të nesëmën më thirën nga redaksit të thanë du të portretosh. Dhe në redaksin në Zurich ishte ndodhër një gabim e këshin gatruar fotografin. Në vend të fotografisë këti shefit të task forces, kështë dalë ish guvernatori I bankës. Por këto janë gabimet të vogla në krasim me të merët që ndodhin këtu. Unë besoj shumë se ky vend e ka një shans për aq sa e zhvillon pikrisht idenë e denoncimit. Nuk duhet të keni frikë. Pytja ma e mërzitshme që ma bojnë njerëzit në Kosovë është apo të rasin. Edhe t'ju them drejton, do t'isha bë një hero idiot, si kur delja në për kafet Prishtinës ku vi shumë shpesh, dhe të thoja, mbron ka kërcnu kë, nesër ka me më kërcnu kë tjetëri. Jo, kjo është e vërtet, as kush nuk ka kërcnu. Por, ka pos idiot pushtetit që kanë duhet me amarë shtetsin. Ka pos idiot të pushtetit, gazetarë të cilët avancohë në detyra prej regjimit, të cilët thunë, ata që I kanë tri vend banime nuk guxojnë shkruajnë për Kosovën. E për drejtë që jetojnë në Zurich, në Zagreb edhe në Prishtinë. Kanë e shkojnë në Gjilan. Por, këtë zhurë mune kam zbritë, para shumë viteve kisha vujtë shumë atë, përso është shumë cinike, poshtër, kur njerëzit të prekin e identitet, në diçka që ti është e brendshme jotja dhe nuk e nevoj të shpalosë, është intime. Tash e kam zbrit shumë në nivel të humorin dhe se marras pak serioze, për shambull, tash mund të qeshë si që mendrë
kur një gazetar idiot e interviston një idiot tjetër dhe dhe aq do të thonë të pa artikuluar saqë detyrohet gazetari të thotë pije pak ujë se e të zoni ma mirë. Nuk duhet të rezignojmë, nuk duhet të jemi të dëshpruar, sepse ka pas kora dhe më të vështira dhe kemi besu në disa ideale. Po në fakt, po du të apërfundoj me 2-3 vargje të Bertolt Brechtit, me që në 2-13 muajt e fundit kam përkthy një 300 poezi prej gjermanishtës, po diçka që më kalon shumë për shtypje janë, ku thot Bertolt Brecht, humbjet tona nuk dëshmojnë asë gjë, përveç se jemi pak që luftojmë kundër poshtërsis, e prej publikut presim që së paku të ndihet i turpruar, jo mos ndihni të turpruar. Faleminderit.